Çive çfarë është? Çfarë është Puçi? Po çfarë është? I keni lexuar teorinë? Çfarë po di pra di çfarë? Ktu ka një përpjekje zhe më të thjesht për të marrë kontroll e gjykatës kushtetuese. Kjo është gjë. Po prandaj thonë është ka dy individ, është Rama dhe Meta të dy. Jo, jo, jo. Shumë e thjeshtë, Obledi, ta mbaroj. Shumë e thjeshtë, biles do të jap me emra. Rastë sot ne do kishim antar gjykatës kushtetuese. Edhe Besnik Muçin, edhe Marsida Xhaferllarin dhe zonjën që Vitore Tushën, Besniku nuk është. Dhe Vitore Tushën, zhej, se shumë në fishme. Këto tre antarë ishin antarët që kishte projektuar presidenti dhe me drejtë, dhe kjo është një betejë, unë e quaj betejë të lishme. Po pse zgjon presidenti apo e puri këshillin e emrimit të drejtësi? Lutem, zoti Vasili, lutem. Betejë, jo, jo. Po pse zgjon e puri këshillin e emrimit të drejtësi? Ishte pra po, pra po. Ka katër i prurëri. Dakor, dakor, dakor. Nuk e bëri përgjithë. Procedura ka probleme, ta them unë që ka probleme. Ama KD-ja Edi Ramës e paska e i shërbeka i vetë, po jo më jo, s'te thash ato. Tu është çështje emrash, po. Po çështje emrash më buri dhe ota tani. Po nuk bën kaq trash kjo. Po kaq e trash është. Po shërbimi nuk bën kaq trash. Tu është puna te kontrolli i një antari. Po ta mbaroj pak, ta mbaroj pak. Ta mbaroj Denis, se kjo Denis mbaroj. Prandaj po them, duket gjithë kjo një lojë shumë shumë e stërmalle. Po loja është bërë, po çka kanë kë doja bën përzgjedhje çika në datë i bie edhe çika lojë. Sipas mendimit. Jo më shpuç po. Po më lër ta them mendimin tim pastaj. Puçish, mos ki frik. Ktu jo më. Nuk të vret njëri, nuk të gjinga puna zotë puç. Ktu beteja për gjengje, beteja një nga betejat më të mëdha të presidentit Trump. Po prit ta mbaroj pastaj. Po ç't mbaroj? Po ta mbaroj më buri dhe. Po jo më jo kjo për televizionin për. Po kjo është më në sa rast. Është për ta mbaroj njëri tjetrin. Po sigurisht po. Ka një, ore është legjitime. Ai konfirmon dokumentat apo bëhet gazetar?